Mësuesit dhe nxënësit e shkollës nënvjeçare Maria Gjuni në Rril kanë bojkotuar mësimin gjatë ditës së sotme si pasojë mungesës së ngrohjes, si dhe kushteve të tjera të cilat janë minimale për të zhvilluar mësim. Nxënësit tregojnë se nga i ftohti nuk munden as të shkruajnë gjatë orëve të mësimit. Për vete dësha që të bëj një kërkesë për mua premtime, sepse atje nuk ka fare drum të kopshti. Atje në Rril nuk ka fare drum. Dhe ato me ca rezistenca të vogla, edhe atje mërdhifin. Te kopshti atje në Rril. Kaq. Neve nuk kemi ngroje, nuk na kanë dhënë. A e keni të vështirë të bëni mësim? Po, kemi vështirë sepse merdhafim. Drejtoresha e shkollës Lina Guri bën me dije se nuk do të zhvillohet mësim deri në momentin që shkolla të pajiset me soba dhe dru, pasi në këtë shkollë mësojnë edhe fëmijë me aftësi ndryshe. Vetëm 3 metër dru kanë ardhur për 540 nxënës. Kopshti që është në varësi, do më thënë që i kemi 100 metra ma largë, nuk ka shku një copë dru atë. Ka shumë problematika. Këtu duhet të jenë të gjithë të barabartë. Fëmijat jenë barabartë. Jo dikush të ngrohë dhe dikush të grihet ftofti. Unë kam fëmin të paralizuar dhe a i akoma lënë mësimin për të shku shpi për të kryu nevojat e veta. Është në gjenje jo nga ana fizike, por është nga ana psikologjike shumë i dhënuar. Mësuesit e kësaj shkolle shprehen se kanë sjell dru edhe nga shtëpia për t'u siguruar sa do pak ngrohje fëmijëve, por kjo nuk është normale. Problemi i ngrohjes është shumë shqetësues, masi ka kohë që nxënësit ngrohen pjesërisht dhe fare. Tu i sjellin pjesërisht drut edhe tjetër sjellin, tjetër plotësojnë në shkresa, në dokumentat e tyre. Pra që abuzohet. Stafi pedagogjik i kësaj shkolle tregon se prej vitesh në këtë shkollë nuk është bërë asnjë investim.